Të rinj nga e gjithë rajoni i pjesë forcave politike të majta kanë përmbyllur në Tiranë ciklin e këtij viti të Akademisë Politikave Progresive në Ballkanin Perëndimor. Në shpërndarjen e certifikatave, Erion Veliaj u shpreh se forumet e tilla janë një mundësi fantastike për të folur me të rinj aktivistë të partive të majta. Unë besoj që Ballkani i hapur është një projekt edhe më i afërt nëse dhe të rinjt e kapin thelbin që tani. Nëse fillon bashkëpunimi qytetari me të gjashta vendet, atëherë kemi prodhuar një gjenerat politikanësh që nuk kanë nevojë të njihen kur të bëjnë 40 e 50 vjeç, por që tani kanë hedhur bazat e tyre. Jam shumë entuziast sepse besoj që vetëm politikat progresive janë ato që mund të çojnë Ballkanin përpara. Nuk mund të kemi një gjenerat tjetër që rritet me hesapet e kaluarës, por do të kemi një gjenerat që rritet me ëndrat e të ardhmes. Edhe sot është një moment që si Ballkan të ndrojmë po dhe të projektojmë. Kryebashkia ku Velia i theksoi faktin që vitin tjetër Tirana do të jetë kryeqyteti europian i rinjtë dhe se kjo është ftesë e hapur edhe për të rinjtë të angazhuar në politikë.